E keni ndjekur Mimoza Ahmetin? Po, e kam ndjekur. Edhe kam pas dhe ofertë, tre herë radhazi që të jem atje. Te Ferma VIP. Po. E para çfarë ju ka tërhequr, se kemi vënë re që Moza Ahmeti është bërë personazh nëpër rrjetet sociale. Po çfarë ju ka vënë, çfarë, domethënë, keni vënë re te ky edicion e Ferma VIP dhe pastaj mund na thoni edhe pse nuk keni pranuar që të ishit pjesë e Tani unë jam ke emisioni juaj VIP Magazine. Do më thonë që ju, po ta hapim kështu pak, të fjalëshin, i bje që ke qef ti magazinosh VIP-at. Ti kesh aty, në folderin, në? Ta them kështu? Në folder. Çfarë ka vitrina, ka magazina. Çfarë është Ferma VIP? Edhe çfarë është Moza Ahmeti, nëse do ta themi kështu. E para, Moza Ahmeti është një letrare. Është një zonjë, një nënë që ka riprodhuar vehten e saj me dy vajza. A ka penalizuar bashkëshort Moza Ahmeti? Ajo e thot vetë që shiko se unë jam artiste, do më thonë, unë s'kam lënë gjë pa puthur, tha. Do puth dhe gomarin. Nuk e kishte fjalën vetëm për gomarin që është në Ferma VIP. Po e kishte fjalën për disa gomarë që mund të ketë puthur ajo. Do me thënë, sipas saj, të gjithë ata që ka patur lidhje Moza, në një farë mënyre, ë, ishin gomarë. Se ajo se ka bërë kot atë poezinë e gomarit tash. A ke lexu? Se më pyete për Ben Bluzhin. Po, mos ne kam lexuar. Po ajo tha edhe që ja kam dedikuar dikujt. Tani ne s'mund të godasim këmën nga mjesi deri mjesin tjetër. Shiko, edhe unë po t'jem kryeministër nesër, do më godasi. Nuk mendoj që do më godisni jo. Se do them, po që ke më ke në magazin, ti kam thënë gjitha. Te VIP magazina e ke. Pse do më godit tani? Okej, e ke pas mundësinë do më thënë që të bësh pyetje, jo vetëm retorike, po edhe ngacmuese. Se ju gazetarët e keni këto. Ore, detyra juaj kjo është, të zbardhësh të vërtetën. Atëherë jemi te Moza Ahmeti. Çfarë është fenomeni Moza Ahmeti? Kemi një fenomen që i mbyllte njerëzit brenda Luis Heili, katolik, shyqyr doli një bektashie si Moza Ahmeti që t'i mbylli njerëzit brenda. Po mua mbyll brenda? Nuk them se jo. Po Moza Ahmeti më ka mbyllur mua brenda në një mua personalisht, në një intervistë 90 minutë për televizionin shqiptar. Dhe intervista nuk u transmetua. Moza më kërkoi falje. I thash mos më kërko falje. Pse? Një letrare, një romanciere, një prozatore, një vjershëtore, është përtej kufirit normal të mendimit qytetar, po e themi kështu. Është përtej mendimit aristokrat, është përtej mendimit liberal, është përtej mendimit superliberal. Por respekti që unë kam për Mozën nuk është vetëm respekti në shkrim, dorëshkrim, vjershëri, në vjershët e saj, si vjershtore. Po Moza Ahmeti është një artiste, se ajo pikturon. Ajo rri me Edi Ramën, i merr pikturën. Rri me Kujtim Gjuzën, për shembull, do të marrë ekonominë. E ke vure ti agajt ta ore, mirë ne tha se jemi femra, po këta meshkujt ta mos i le pa bukë. Kjo quhet ekonomi, quhet sport. Pra, është artiste dhe artistët janë, kam thënë dhe herë tjetër, në qiellin e 7. Moza është 24 orë, 24 orë në qiell të 7, edhe kur fle gjumë ajo në qiell të 7, nuk është në krevat. Në mendim flasim, në psikologji, në psikoanalizë, në letërsi, shumë e vështirë. Edhe ky që keni përballë, nga drejtoresha, jo drejtoresha programit, por produsja, producentja, po e themi kështu tash, dhe deri tek Rexho kanë biseduar me mua. Dy herë këtu, një herë tjetër në zyrat e tyre, dhe unë e vendosa kusht. I thash, në qoftë se doni të merrni Kujtim Gjuzin në Ferma VIP, ju më ta merrni me një kusht. Parapagim, se unë s'mund të bëj spektakël atë siç bën Moza dhe nuk e ka të sigurt të fitoj apo jo çmimin. Cila ishte shifra që kërkua? Shifra ishte gjysma e shifrës që japin ata. Mi dërgon. Po patjetër. M'i dërgon llogarinë time financiare, thashë dhe unë vi atje dhe ju qeshni me mua çfarë të doni. Po do qeshni me mua si Kujtim Gjuzi, si ekonomist që kam marrë parat. Ju s'mund të qeshni atje me ish deputetin. S'mund të qeshni atje me kryetarin e Partisë Konservatore. Se kjo pastaj i bie që unë t'jap dorëheqjen nga Partia Konservatore. Pra, dorëheqja ka një çmim. Ka një çmim. Ose ata me votë bëjnë kongresin edhe ti s'fiton, ose ti unë s'kam ndërmend të shes partinë. Ti e di që ma kërkoi Basha. Unë i thashë, nuk shitet. Ata blenë fraksionin konservator, ku di unë që ishin legalitet e, popullore, ku di unë se çfarë. Pra, për ta mbyllur, çfarë është Moza Ahmeti? Unë shpresoj që Moza Ahmeti të fitojë. Ajo është tani në moshë, po t'i po t'i heqësh çka ka fjetur gjumë, i bie është 30 30 e Por çka ka fjetur gjumë, i bie që është 45 vjeç. Jo, 45, 37 vjeç. Domethënë, imagjino një zonjë 37 vjeç, se nuk po them për ty, po dhe ti aty afër je. Domethënë, ajo është rinore komplet. Edhe ata që e sulmojnë për shembull, ishalla s'kanë marrë parapagim. Zoti Gjuzi duhet flas edhe në aspektin ekonomik dhe bëhet fjalë për Jet Bank, është një bankë për herë të parë në Shqipëri futet një bankë digjitale. Jeni pro apo kundër këtyre bankave digjitale ku njeriu nuk e prek lekun dhe nuk nuk shikon atë bankierin që e ka përballë. Dhe sa e sigurt është që në Shqipëri të futet një bankë e tillë? Uh, si ekonomist, uh, njoh historikun edhe të bankës Shqipërisë, që është gati 100 vjeçare. Jo gati, po më duket se 25 po 100 vjeçare. Monedha e Pirros ka dalë në këto troje. Nëse ka dalë banka ID, po e quajmë ID tash. Që mos shof parat unë, po si do t'i hedhim parat kur të kërcejmë Napoleonin? Se mirë të tjera t'i bëjmë. Po aty si do ja bëjmë? Mund të hedhim letra aty ne si grekët ose të thyejmë pjata? I bie që kopjojmë grekët. Unë nuk i besoj, këtu jam kundër me, edhe me Donald Trump. Nuk i besoj monedhës digjitale. Pse një t'u djeg folderi, ikën parat. Unë vetë, personalisht, kur marr pensionin, shkoj e marr në bankë, nuk futem në bankomat. Një të harruar kartën, iku pensioni. Një të harruar kodin, të zë Alzheimer. Ha, harron kodin. Kush i merr parat? Se sëmundja është e paparashikueshme, apo s'është kështu. Sidomos për politikanët. A e patë Ilir Meta. Shpreh keqardhje, ha? Ha më Ilir. Se harron Kujtim Gjuzi dy dhjetorin e vitit 2001. Kujtohet si të pata thënë në telefon. Zoti është i madh. Unë nuk marr hak. Zoti, tani po ta them atë gjendje që kam pas, Zoti e fal. Le të shpresojmë që ai s'është me leuçemi. Lajm si për jo. Se ai ka bërë veprime në kontekstin që e ka akuzuar Monika, ku di unë kush e ka akuzuar. Dhe Monika mbretëreshë, është e Dibrës. Kështu që për t'u kthyer edhe një herë. Ata menduan të gjithë se nuk do dalin parat. Ja që dilkën. Jo po zbukurova, jo po bëra menaxhimin, se derisa fole për fermën VIP, tani unë s'mund ta le pa thënë edhe Big Brother. E keni parë Monikën në Big Brother? Po patjetër se unë e ndjek e ndjek si mbretëreshën atë. Si janë dukur opinionet e saj? Pra i shkon atij formati? Ajo është e Dibrës, është çatuti kur kalon një femër e Dibrës aty pari heshtin 100 pushkë. Nuk ka heshtë, jo, edhe e ka vënë heshtja atë Hajdarin, si e ka. Nëse do kishit ofertë nga Big Brother. E kam pas. Kë doni të zëvendësoni si opinionist? E kam pas. Ja, nuk mund ta bëj opinionin atje për sa kohë jam zyrtarisht kryetari i Partisë Kombëtare Konservatore. Qofse të jepni gjysmën e çmimit? Jo, jo, jo. Shiko. Ja pra, për ne themën që ju gazetarët nuk i, nuk mund t'ju shpëtosh kollaj, ju, është çikë e vështirë. Edhe një herë, nuk mund ta bëj Opinionin unë atje, për sa kohë jam kryetari i Partisë Kombëtare Konservatore, se do mbaj anësi, sado i ndershëm të jem unë, do të gjej aty një çift që martohet, kujtohet se e gjeta e Luis Emën apo si thash, ky çift del nga Big Brother i martuar, i uroj suksese, do Zoti i ndihmon me fëmijë. Dhe ato kanë një vajzë sot. Kjo është Luisi. Luis, Kiara ju përshëndes. Nuk kemi taku ndonjëherë, po. Ju përshëndes, i keni dhënë një vajzë këtij shteti, kësaj kombësie, s'është pak. Është puqur një katolik me një ortodoks, e ku ka gjë më të mirë? Prandaj çahemi ne si nuk bëjmë ne luftë fetare brenda me njëri tjetrin, se kemi martuar, e kam thënë, e kam le të shpresojmë. Por në atë rast Luizi bëri dy lëvizje, një gotë vere piu për bacën Sali dhe një pëlqim ultra ja dha Benet Mongolit. Benet Mongoli pastaj mori Shkodrën e ka marrë për Luizi Shkodrën. Merrte kur ai dhe Edi Rama. Pra, nëse ata më ftojnë, unë do i them, kam shumë konsideratë për ju në të gjitha emisionet, ju e keni pa që kam qenë, domethënë, te Manushi, te ajo Manushi e dielës, te të gjitha emisionet e Top Channel kam qenë. Normal, televizioni Klan, patjetër kam qenë. Ferma VIP është e Vizion Plusit, patjetër dhe atje kam qenë. Normalisht në MCN, ju e keni pa, po i them tash, më vjen keq. Po derisa jemi në VIP magazin, ça ka vitrina, ka magazina. Le të themi. Edhe me Ylli Rakipin kam qenë atje. Pra, si, op, si opinion politik, patjetër. Nuk e përjashtoj, pavarësisht se ç'ka bërë edhe në emisionin e saj, zonja Duma me Alfred Lelën, i cili është nipi jonë. Edhe ai e pe ça i bëri, se vjen nga Albanopolis, Alfred Lela. Domethënë, i vjen 3200 vjet qytetërim, a 5000 vjet qytetërim, i iku nga studio. Unë nuk i iku ju, edhe po të më fyen, i them, ok, faleminderit, zotni Guri. Po ju s'e keni për zanat të, se Kukësi ka ndershmëri dhe e patë besoj që edhe në sistemin e divorcimit masiv, Kukësi mbante vendin e parë për mos divorc. Zoti Gjuzi në këto festa që keni ftesa që keni pasur për uh, edicione si Big Brother ose Ferma VIP. A keni folur me gruan, me bashkëshorten dhe çfarë mendon ajo pra? Do a jepte lejen ajo që ju të ikit në Big Brother? A, zakonisht, zakonisht unë e kam pyet 100 vet, bëj si di vet. Deri tani s'më ka dalë keq. Flasim për gruan, jo për 100 Edhe një herë, zonjën unë e respektoj. Por ka kufi të respektit. Nëse unë bëj balancën se si duhet të jetë, duhet me dorëzu Partinë Konservatore, do thush ti për 100.000 euro dorëzon ti Partinë Konservatore, unë s'e dorëzoj për 1 milion euro. Po nëse një televizion kombëtar bën një ftesë makro, e thotë, a e patë Moza Ahmetin? Imagjinoje me këtë përballesha unë atje, me Moza Ahmetin, apo jo? Ç'do t'i thoja unë asaj zonja? Atje unë do t'i thoja mbretnesha, princesha, ke sjell dy princesha në jetë. Ama unë kam sjell tre princesha dhe një uh, princ. Se kam katër kalamaj, do i thosha pse e ke penalizu bashkëshortin tënd e ke lënë me dy kalamaj, me dy vajza apo riprodhove të ngjashmen dhe Moza e pranon këtë. E ke vënë re që e pranon? Unë thot kam mendimin tim për çdo veprim. Pra, është e vështirë të të, të përballesh me Mozën atje. A ke frikë humbjen? Po. Se unë jam mësu gjithmonë me fitu. Ky është problemi im. Është shumë problem ky. Nuk jam në atë që mund të shkojmë drejt narcisizmit, por ka një dozë, sidomos te meshkujt shqiptarë të tentativës për kontroll. Ani se ne kemi humbur troje etnike, e theksoj, pas largimit të dy mbretreshave, si Dodona, ashtu dhe Teuta. Dhe i fundit ishte mbreti Genti që u dorëzua përballë Romës. Unë s'dua të dorëzohem. Le të kalojmë pak në Kosovë, ku kemi zgjedhje të përgjithshme brenda një periudhe shumë të shkurtër. Si e patë këtë vendosmërinë e zotit Kurti që në fakt të ishte një vendosmëri për të shkuar në zgjedhje se sa për të zgjidhur ngërçin politik? 5 vite më parë, në një emision televiziv të ndjekur në Republikën e Kosovës, kam deklaruar Albin Kurti do të ketë tentativa pengmarrje të Republikës Kosovës. Ju s'duhet ta lejoni. Do më thoni, po ku e mbështete këtë? E mbështeta në deklaratat e tij, Amelika, Amelika. Do me thënë, një marksist tallës, një enverist super egoist, një sorist kontrollues, i kontrolluar. Nuk e di a është udbash apo jo, po që është djali i një njeriu që ka bërë shërbimin e sigurisë anti shqiptarit të Josif Broz Tito, kjo dihet, është publikisht, botërisht e njohur. Pra, Kurtit i kam thënë, ok, ti u zgjodhe kryeministër. Do ta bësh bashkimin kombëtar? Ju keni deklaruar që njoh vetëm një flamur, kuqezi. Tani njihni edhe flamurin e Republikës Kosovës. Ok, shumë mirë. Se njihet ndërkombëtarisht me rezolutë 1244. Por Kurti në këtë rast nuk ka problemin e Republikës Kosovës. Kurti ka problemin e thirrjes nga prokurori special për çështjen e rezervave. Dhe për këtë donte të kapte presidencën, për këtë bën zgjedhje pas zgjedhjeve, për i bie shkurt e deri më tani 15 muaj, 5 herë zgjedhje, do të thotë një herë në 3 muaj çon vendin zgjedhje. Kjo çfarë quhet? Ka dy variante kjo. Mund ta marrësh edhe si demokraci vote në sendërtimin e shtetit të Republikës Kosovës, po mund ta marrësh edhe si pengmarrje. Unë e konsideroj si pengmarrje në konceptin konservator. Pse ai rri kryeministër në detyrë vet, presidente në detyrë ka atë zonjën, e cila tashmë është dhe kryetare e kuvendit në detyrë. Nga sot është kuvend në detyrë ai. Atëherë ç'është ky? Pse ky nuk e dha? Ta zëmë. Po të marrim një emër që edhe ne e mbështetëm. Sepse Vjosa Osmani firmosi ndoshta si Elisa Spiropali në bordin e paqes. Njëra detyroi Albin Kurtin që të rrinte në sallë e të ndiqte ç'po bënte në Zvicër Vjosa Osmani, kurse tjetri po ndiqte nga Tirana se ç'bënte Elisa Spiropali në shtëpi, jo në shtëpinë e bardhë, po në zyrat e Departamentit Amerikan të Shtetit. Atëherë, ça bën leadershipi? Kur e shikon që rrezikohet, leadershipi i largon këta njerëz. Për shembull, ne kemi dy gota ujë me njëri tjetrin. Ajo është gota juaj. Po të ishin me pije alkoolike, ne do ta trokisnim gotën. Po të jetë me ujë, çfarë bëhet? Nuk e trokasim në të drejtën zakonore shqiptare gotën. Po unë mund ta shtyj gotën tuaj dhe po ta shtyj gota juaj mund të thyhet. Ose është teoria e vezës. Teoria e vezës është nga gjyshi i BB-s, Ballukut, veza diktatorit Hoxha, tha ishte më e fortë se veza ime. Veza ime u thye, unë do të pranoj, tha ça të thotë partia, deri në vrasje, deri në vdekje. Nuk kërkoi ai me dokument që t'i falej jeta. Beqir Balluku, se këta janë Tiranës, ta. Do thuash, kaq larg shkon, po. Albin Kurti është pengmarrës, sikurse ishte pengmarrës Beqir Balluku, diktatori Enver Hoxha, se ky është enverist, ky është marksist, ky është sorist, ata duan pushtet absolut. Ai nuk mund të pranojë në demokraci që presidenti të jetë një tjetër, do president kukull, do noter, sepse presidenti emëron prokurorin e përgjithshëm. Dhe prokurori i përgjithshëm apo prokurori special, ç'a bën? E çon Albin Kurtin përpara gjykatës. A do shkoj përpara gjykatës? 100% po. 100%. Ne kemi kohë që konsumojmë bashkë emisione. Ju kujtohet kur kam thënë, edhe në parlament, do të shkoj Ilir Meta përpara drejtësisë 100%. Ka vetëm 72 orë, kam thënë atëherë, për të dhënë dorëheqjen për tik që mos e ngacmoj njeri. Ai bëri të kundërtën, tha kush e thotë të Kujtim Gjuzi. Po kush është ky? Në fakt ai e dinte shumë mirë kush jam unë. Mbrojtësi i doktrinës kristiane në Shqipëri, mbrojtësi i konservatorizmit në Shqipëri dhe mbrojtësi i uh, etnisë albane për uh, 168.000 kilometra katrore troje, nuk po themi etnike, po po themi në Europën e Bashkuar këto janë shqiptarë, janë shqiptarë, janë gert. Të gjithë këta po punojnë kundër kujt? Kombësisë albane, kundër Donald Trumpit. Pse Donald Trump ka thënë Shqipëria e Madhe? Albin Kurti ka thënë Amerika. Ky është problemi. Dhe ai çon vendin zgjedhje për të shtyrë sa më shumë kohë për të fituar kohë. Prandaj e bën këtë. Në Partinë Socialiste ka probleme dhe bëhet fjalë për një debat ose përplasje që ka ndodhur mes zotit Rama dhe Elisa Spiropalit. Si e keni parë këtë përplasje dhe mendoni që Elisa Spiropali Ramës? Shiko, Rama është kryeministri i vendit, i pranuar juridikisht nga Partia Demokratike dhe ne të tjerët. Se derisa shkon në parlament, e ke pranuar që ai ka fituar zgjedhjet. Rama ka kohë dhe vite që nuk bën kuvendin e Partisë Socialiste në konceptin e rivalitetit dhe zgjedhjes. Atëherë çfarë ka ndodhur me atë parti? Që nga koha e Fatos Nanos me më duket po që nga koha e Fatos Nanos nuk ka aty një lloj demokracie, po ka një patriark tashmë që nuk mund të jetë Dritëro Agolli, por është Edi Rama. Dhe ky është patriark përmes kontrollit të pushtetit. Rama tani bën 13 vite në pushtetin qendror qeverisës, legjislativ, ça do të thotë që kontrollon dhe parlamentin, tashmë kontrollon edhe presidentin. Pra i kontrollon të gjitha gjërat. Në këtë koncept, unë mendoj që zëri i Spiropalit është si zëri si zëri si ta them unë në parantezë me këtë Maxharin e Hungarisë. Por jo si Maxhari, se Maxhari ishte i djathtë një fraksion brenda. Pra, është nga e majta, ndoshta mund të jetë dhe një skemë. Pse Rama i ka dashur femrat, zakonisht i ka dashur. Nuk mund të them se i ka përdorur ato, se ndonjëherë femrat e kanë përdorur më shumë Ramën. Një qeveri me pothuajse mbi gjysmën zonja, ë? Zonja, femra, shoqe, gra, siç i trajtojnë ato në zhargonin e tyre, apo pjesën që ishte vakum në politikën shqiptare, Rama e ka kaluar këtë handikap dhe nuk duhet që të bënte diversion duke i thënë Elizës, shiko se është hera e dytë, po fole herën e tretë, do të të përjashtoj nga grupi parlamentar. Partia nuk është e Ramës. Partia Konservatore nuk është e Kujtim Gjuzit. Partia Demokratike nuk është e Sali Berishës. Okej, këta mund të kenë influencë aty, por jo të jenë kryetarë të përhershëm, që do të thotë Rama e ka marrë partinë nga Fatos Nano. Do të thotë, ca thonë e ka blerë, ca thonë nuk ma merr mendja se në atë kohë, ndoshta edhe e ka blerë. Po nuk është vërtetuar kjo. Pra Rama nuk mund të marrë peng një gjë t'i thotë gjithëve që unë ju kam bërë ju. Jo, ma ato kanë qenë aty në Partinë Socialiste. Edhe jo pak emra janë aty, domethënë. I keni vënë re, ju kanë filluar të dalin emrat, të bëjnë grupim, po ajo është parti rreshti. Dhe baza e saj partie nuk e pranon daljen nga rreshti. Pra nuk është ajo parti demokratike. Ajo ka uh, prejardhje kriminale. Shumë e vështirë, qoftë edhe një familje kriminale të dalë, domethënë shumë. Mund t'i referohemi, meqenëse ata kanë trëndafilin aty, apo lulëkuqin e drogës, ë mund t'i referohem që nga ferra del trëndafil, po edhe nga trëndafili del ferra. Tani, të jetë ferrë Spiropali, s'ma merr mendja. Se ashtu do të ishte Arta Dade, pastaj ashtu do të ishte Petro Koçi, do të ishte ky si e ka ky Beni, Beni, se janë dy Bena ata që ishin kundër Ramës. Male. Po, jo, përpara ishte Ben Blushi. Po. Pastaj doli dhe Mala, e ke parasysh. Pra, ajo është parti socialiste, nëse do ta reformosh, nuk reformohet, është e vështirë. Kulla e vjetër, po ta restaurosh, shkon në origjinë. Ajo është parti krimi. Është parti krimi. Nuk e di a është kriminel Edi Rama. S'mund t'i them unë kriminel, se s'ka një vendim gjykate, nuk ka një kërkesë SPAK-u ta ketë të pandehur, që ta marrë të paktën në hetim, nuk ka, zyrtarisht. Por, unë mendoj që Rama duhet, siç e kemi thënë edhe bashkë herë tjetër, duhet të qetësohet, të shkojë në drejtim presidencës. Zoti Gjuzi, meqë përmendët Ben Blushin, e keni lexuar librin e tij të fundit Jam musliman? Kam një konflikt me Ben Blushin, unë për arsye se ka goditur figura qendrore, siç është Gjergj Kastrioti apo Ali Pashë Tepelena. Ka dashur t'i çojë tek liberaliteti socialist, ndërkohë ata nuk ishin ashtu. Ata ishin konservatorë. Këtu unë nuk e lexoj, megjithëse e kam më klientin tim të barit tim të hershëm, sikurse dhe Ilir Meta, që rrinin aty deri në orë të vona të natës, nuk e lexoj librat të Ben Blushit, sepse të lexosh librin e Mullisit, dëgjoj më vëmendje, librin e Mullisit, i bie që duhet të si tha ai, prej natë tha si më re të shtjefsha mor djalë në dhe. Tha dhe i tjetër që prej natë Mullisit shkoi e fle me Mullixhin. Ha? Tani kush është Mullisi? A është Mullixhiu apo është dhëndri? Domethënë janë disa gjëra, disa gojëdhana albane që s'i shmangesh dot. Pra nuk mund të lexojnë, të shkruaj një ortodoks për muslimanët. Nuk më thot gjë. E keni cekur, le të themi, ose e keni hasur tezat e tij të, po themi, qoftë edhe për muslimanët, qoftë për shqiptarët, qoftë për figurat historike, pra çfarë qasje keni ndaj qasjes që ka zoti Blushi? Ben Blushi vjen me një trashëgimi edhe nga familja letrare. Disa thonë që ishin të huazuara, se s'po them të grabitura. Tezat, shkrimet, letër këmbimet nga Elefter Nosi e deri tek se ky është nip në Kalan e Elbasanit. Edhe aty Kalaja brenda është qendër ortodokse. Për fat ne në këtë moment jemi vendosur në zonën bizantine ortodokse dhe islame të Tiranës. Pra, aksi i Tiranës ndahet në pjesën e poshtme katolike, perëndimore dhe në pjesën e sipërme. Nuk më thot gjë Blushi për këtë, se nuk është historian. Nuk është historian. Për këtë duhet të flas, po themi, ha? Të flas Pascal Milo, po edhe Elena Kocaqi, po duhet t'i referohemi Fishtës, po duhet t'i referohemi bektashizmit, frashëllinjve. Pra është pak e ngatërruar kjo punë. Nuk me gjithë konsideratën klienteliste, po e them, që e kam pas klientin tim, Blushin, nuk mund të nuk e kam lexuar libra. Nuk e lexoj librat më mirë. A mund të jetë zoti Blushi pasardhës i zotit Rama që në fakt në një kohë disa vite më përpara edhe e ka kërkuar, le të themi, që të ishte ai kreu i Partisë Socialiste. Edhe çfarë mendoni se mund të sjellë diçka ndryshe zoti Blushi nëse do vinte në krye të Partisë Socialiste? A, ju po bën një pyetje kontraverse. Unë kam qenë brenda Partisë Demokratike. Dhe e pash që aty nuk ka hapësira për ta mundur Sali Bacën. Atëherë zgjodha të isha kryetari i Partisë Konservatore. Në një farë mënyre edhe me mbështetjen që u kam dhënë unë komunitetit kristian në Shqipëri, se ju e dini besoj që unë për herë kërkoj kryeministër katolik, edhe tani që flasim bashkë. Blushi nuk mund të rikthehet më në Partinë Socialiste për ta marrë Partinë Socialiste sipas mendimit tim, sepse ai ka bërë Partinë Libra. Pra ishte kryetar i një partie tjetër. Po, tregoi qytetari Blushi. Dha dorëheqjen edhe nga Libra kur disa thonë ja vodhën mandatet, disa thonë i morën votat, disa thonë nuk prodhoi mandat. Mirë po, me këtë kod zgjedhor është e vështirë të prodhosh mandat dhe ne kemi provuar në 2021 si koalicion konservator, që na u tjetërsuan jo pak, po, gati 71.500 sa vota. Pra, Blushi nuk mund të kthehet më aty. Po, Elisa mund të jetë një kandidate e mundshme, meqenëse edhe Rama ka thënë që do jetë femër kryeministrja. Unë e kam dash Elisën edhe si kryeministër kështu tranzitor. Si pat të vizitën e mbretit Charles në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nëse i ke ndjekur dhe ato batutat që ka bërë me Donald Trumpin, pra një ndër që po qarkullon shumë në media botërore ishte që i tha që nëse s'do ishte për Anglinë, ju ndoshta tani do ishit duke folur frëngjisht. Po dhe Donald Trump ju kundërpërgjigj duke i thënë që nëse s'do të ishim ne, ju sot do flisni gjermanisht. Pra, kjo është një lloj replike shumë inteligjente dhe e gjetur, se ata si mbreti ashtu edhe presidenti shkëlqesia e tij Donald Trump kanë nivel të lartë të eksperiencës, se janë njëri 79 për 80 dhe tjetri 74 për 75. Domethënë, kanë eksperiencë të madhe dhe eksperienca më e madhe në këtë rast i bie që të jetë britanike, sepse e kanë që në vitin 1005 shpalljen e monarkisë kushtetuese e kanë në 1662 pas Robin Hoodit, revolucionit malësor të Robin Hoodit. Ama në këtë rast mbreti pa dashur unë tash të kaloj në mbrojtje të mbretit, i dhuroi një orë. Orën e nëndetëses bërthamore të vitit 1944 për luftën e Paqësorit. Ë Shiko, nuk dua të jem modest këtu, zotni Guri. Pse? Ju kujtohet që kam fol një herë unë për orë atlantike? Ha? Do të thotë diçka ke lexuar, gjithmonë koha matet me orën, ose me orën diellore, ose me orën e Greenwich, më duket se e ka, e cila është në fakt jo e saktë 100%. Që do të thotë, këtu ke ne kalon vija Teodosit, ose Theodori, mbreti, dhe vija kalon meridiani, po themi, kalon Damask, Petralba ose Petrel sipër dhe deri në Oslo, e anashkalon Londrën. Londra e ka marrë përmes fuqisë së saj detare, gati 1000 vjeçare. Në këtë rast Donald Trump përtej shakas, 3-4 ditë përpara tha për kryeministrin Starmer që shiko tha ka ca baraka ai që lundroi tha në koma. Kështu e tha, në kuptimin shqip-shqip. Mbreti shkon atje, bën një vizitë 4 ditore. Çfarë do të thotë vizita 4 ditore? Kur ju vjen një mik ju për 4 ditë, ai ditën e 5 do ikë, se ju s'do ta mbani gjithmonë atë mikun aty. Por miqësia shumë e fortë. Se sa kur shkon Macron atje, bën një vizitë gjysore dhe ikën. Ose shkon Meloni atje, bën një vizitë gjysore dhe ikën. Okej, se Meloni mund të jetë xheloze gruaja e presidentit. Melania, se është me origjinë shqiptare, është e Gjakovës. Dhe ti e di që femra shqiptare janë xheloze kryesisht. Ta pranojmë këtë. Po ne, meshkuj shqiptarë, jemi xheloz, jo, se ne jemi udhëheq nga mbretëresha Dodona, mbretëresha Teuta. Pra ne jemi nën vartësinë e mbretëreshës, qoftë edhe në familje, në një farë mënyre. Nuk e pranojnë gjithë këta. Mirë, por konservatorët kanë gjë. Që flasin sinqerisht, flasin të vërtetën. Atëherë jemi ke Donald Trumpi. Ai rri 4 ditë atje për çfarë rri? Mbaj mend. Do kthehet në Angli do t'i kërkoj dorëheqjen kryeministrit Starmer. Do jemi këtu. Sepse ka bërë deklarata të pazakonta. Mirë, po të bëjë Anglia deklarata të pazakonta për presidencën amerikane, i bie ishit Falkland, kush e ruajti? 1987-88. Kush e ruajti? Shkoi marina amerikane. Dakor, ishte Margaret Thatcher. Nuk them se s'ishte. Po, të dy së bashku, i thonë Argjentinës. Po, pyetja është sot, me presidentin Argjentinas, Donald Trump, ka miqësi të ngushtë, apo jo? Me Vjosa Osmanin ka miqësi të ngushtë. A e ka këtë me Edi Ramën? Edi Rama po kërkon të fitoj kohë. I lumë, bravo, është i zoti. Shkoi, u futi, dha dorën. Biles i tregoi, tha, më duket president se harrova këtë zotrin tjetër, tha pa e dhënë dorën. Pra e detyroi në protokoll, iu fut në protokoll. Është ajo që thonë konservatorët. Në një farë mënyre Edi Rama i merr gjërat që dikush i ka të mira. Nuk i thotë se ja mora këtij më, se s'mund ta thotë atë. Po e merr. Atëherë ne jemi tashmë në një vend që kemi shumë interesa. Ne jemi godit në Londër. Shqipëria është sot politike gjeografike kaq sa është, 28.700 a 800 kilometra katrore troje janë dëmtu në Londër, ku presidenti Woodrow Wilson ka thënë që mos bëni gabim, se nuk kishin vota atëherë amerikanët në atë që quhet sot Këshilli i Sigurisë Botërore. Donald Trump për mendimin tim e ka thënë copë, Shqipëria e madhe. Por në Europë.